Jetë personale sa jeti? Je Zëthina Tapalli. Jetë personale. Ah, je ti. Nuk përmendet jeta ime personale. Ti daj i krapa janë i kaf, me di sjell në në veti. Kam kanë të po i bukur është Tropojën. Me të shua atje në valë në ndek biba, me të marrë qa me nenë. Mos me të lënë me prek më në qytet. Kam ne dhe më shallë, qatë ka gjurë, jam urdhu, jam vra. Shumë, mos dërgo se, mos të dërgosh atë pozicion gjuni ku je vra, se jena në internet këtu edhe njerëzit mendojnë keq. Mos u mos dojnë më ralli mom. Po të shumë e kam çu kamën këtu sipër, se më dhen, e kam çu kamën, e kam pshtet. Po pra se në gjallë keq, derisa trunin me pis të... E kena trunin me pis në shqiptarët. Pa i di unë, ju jeni të fliqë që kur keni lenë, që kur keni dalë, jeni të fliqë. Po pra, po kujdes me ne. S'kam nevojë me bë kujdesi, si përderisa kam kujdes vetën time, s'ma një kisha thënë leti. Se bëj me leti gam, gam, gam. Unë e kam leti më shumë, që të më rritet audienca këtu. Okej, mo, po pse me menu na keq për ty? Po s'ka linë kush me menu keq për mu që tanë më ndërrojnë, po nuk. I filloj të të ti. Veje këngën e Leomasit. A gjavan. Keni stresu jetën me këto këngë. Shqipëria ka vajza të bukura shumë më gjavan. Si ti. Normal, po normal se gocat shqiptare më të bukura se të gjitha gocat të tjera. Ka yje, yje për një. Normal që ka. Shumë më të bukura. Shumë më të bukura. Nuk e di se ca shqiptarë kanë shkuar kanë marrë romene, e kanë marrë tjera, nuk e kuptoj të pas gjithë këto goca shqiptare. Po, prej hallit keqen shohu jemi edhe ne. Po pse ere, merret gruaja vesa për të bërë letra, dreqin në fund i merr një për shtëpi. Jo, më jo letra, bre, po tani metim me ta dhe i dashurojmë edhe ne se shpirt kemi edhe ne. Po ja, ore. Mu sa më menja. Po do të dashur. E, bandit po ta veshoj gjysma e çunave shqiptarë, kanë marrë nuse të huaja për shtëpi. Jo, po kemi kanë marrë se kanë rënë dashni me ta. Po të veshë. Mu s'ta merr menja. Për zotin ka rënë dashni, më pse çka do të se sa kanë këtë të Evropës, nuk kanë nëse si jo. Jo, po prapë s'ta merr menja. Po, po e ky s'ta merr menja, po tani ne që rrim jashtë shteti, ne me të huja do rrim, se s'ka shqiptarë këtu. Çka do bëjmë? Po s'ka shqiptarë jashtë shteti? S'ka, më. Pse se merr të turi, jo, vlla. Jo, për zotin, se si njësh me shqiptarin ta, nuk. Po edhe ju jeni bon si europianë me të thënë drejtën, kështu që më mirë. Jo, jo, se besoj. Kush jo? Jo, se po shqiptarët dhe shqiptarët s'po. Në Europë shtëpi ti je komplet si të ishe maqedonse. Po jo, por kam qenë me Maqedoni herë. Çire kam me Maqedoni. Okej, je komplet si franceze. As më franceze. Me rregulla, me kulturë, me çdo gjë, komplet si europiane je ti. E qetë, e hap, je tamam franceze. Dak shqiptar, jo, veç. Nëse po nesër do ka dashuria apo s'po po zotin, jo, në drejt po. Jo, dashua, dashuria ta tha zemrën o xhevon ti e di. Mos po thosh. Ta vërbos syrin dashnia. Ta thith edhe gjakun me. Ta mamë edhe gjakun ta thith. E, sa flitet për dashuri rritet audienca, po të paktën like më jepni marr burr. 870 vet live s'më japin like. Se ka e kupton të shi ti? Nuk e di si qa shofi, këtu se shtyp një ekranin. Oh, qa kuptimi je. O, zot, po, për zotin, thirra për kafe, që për kafe, jo që du me dalë me tyre, veç për shef se jena ftyra publike dhe i kishim përballë ftyrat publike me njëri tjetrin. Nuk e kuptova, se një më. Kur tash po, e thash are takona, nuk thash për një gjë, mu taku për një gjë. Se ti europiane, nuk po se në gjë. Jam, jam unë, po nuk jam fiks europiane ashtu si mendojnë këta. Pavarësisht se të bëj si Ti ke taku Gresën. Ke taku këtë. Po i kam Shqipëri, mor djali, kam lagje normal. Po, edhe unë për Shqipëri thash edhe unë çfarë jetoj se si të hën. Po kur të qëlloj rruga, normal që do të respektoj, do të përshëndes, ore. Se s'jam kaq negative unë. Tash e ma gjatë dhe në lash ke shku, ti, po ti ke taku figurën. Çka kam bë unë, çka kam bë? A je taku dhe me figurën në patok? Jo, në patok jo. Si ka, kam pas mi dhënë drekën me dënim, po s'kam një. A pas ke prajmë besë? Ju besë të prajmë, o në kur kem kojë, kam thënë. Po Pare dhe të propoj si në në. Kupton? Unë jetoj në institut, për gjëmën. Shumë mirë. A do në kam si të? 1 minutë e 50 sekonda o kusha, se na fiksova. unë. Në kam e gjithë ti? Po. 70 e unë. Nga mësoj është disht. Au, s'ka me gjë. Po nuk dal shumë se ku di, se jam shumë shumë i famshëm dhe nuk nuk e përballoj dot ndjenjat me njerëzit. Unë mra, ti kam. O bandit, Nalin o rrugë, bandit. e? Dal fare. Atë nalin rrugë për të Po shikoj. direkt, o Të bandit, autograf? ta ta marrë kështu ta bëj ashtu, i them rre valla se nuk ka lezet. A mund të të bëj një foto. Ka qëllu, t'ka qëllu ame. Edhe nuk dal. Na tregon e histori që të kanal. Ku? Ku janë ne ose ne? Ka qenë Po një s'dal histori. pra fare, s'dal pra fare rrugëve, më vesh, nuk, nuk dal dot. Sa shkon A i marrë shtëpi ti më? Kom marrë arrest në shtëpi se në Xhavani, ko ja ja, është game over, është marrë çdo gjë. Më thot njëri u fute prapë malok, thot. Së qaj, ka linë Parisin? A e, ky është nga Hollanda, është holandez, bëlqyn. Nuk qaj ama. Këta, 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 këta i vin, këta i vin, këta i vin thybës, këta janë fibriqa. Punën me hibrid. E, o grupi mos flisim do. Qa. Mos feni fjalë pista që Ua, më fiksoj kjo tabela, mërë burr. Po si e shikoj cigaren këtë shtëpi? Me thonë drejtën, sot s'ke dalë bashkë e bukur, si me thonë. Unë nuk jam e bukur, kush ta tha se jam e bukur? Ke tip, ke tip, tipari e gëzimi edhe nuk... Më mirë del me festona, me zona, del më Jo, mirë. zemra ime, qysh ditë mund të merr, do martohem tunë, që dali pis pillume për natë? Jo, qysh të më bë? Floshi! Pse du dal gjithmonë e kurume unë? Shohin njerëzit se rrimë në jetë reale, se rrimë në shtëpi. Qysh kjo më bë? A jena influencer që jena? Po, mirë jena influencer. Si ke e fjala, jena influencer? Influencer. Një me një jena. Hajde dhe finalen. A, Bëjmë dhe në mes me himon live, s'ku është sonde. Jo, për së të më dënim se ata e bë. Ti po pa me me mbyll, s'ke nevojë me bë më dënim, veç më me mbyll dhe më A, sa shka, je shkadër ma puta, ha? Po jo, ore, se me ty, du bëj kështu lojna shumë. Si është koha, ne? Si thua të, A, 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 si thua të rikthena, a të rikthena në live të TikTokut unë si bandit? Pse nuk i lërë kthy ti në live të TikTokut? Më u kthy, po veç mos të shaj marrë, se s'ka hije. Rrita mam bë Ko gallata. mos shaj, ko mos shaj, më duhet ko mos shaj. Po i që mos jepi me një pse jep vëmendje. Okej, ta, ta them një gjë, a janë për mu shash ta se në shtu? Tash i për musha, po tash i bie mu vëm gjysmën e Shqipërisë, më bandit, nuk ke levërti. Jo mos e Shqipëria nuk është në TikTok, jam budallajt. Po mirë pra mirë, tash i jemi me hym me gjithë këto komente negative, nuk ke levërti me u marr. Për mendimin tim, nuk ja vlen. Ma mirë hyn robi kalon një çik kohë, bën një çik shaka. Për shembull, mu A di çfarë më për to? Për këto që shajnë negativisht, unë i quaj fansa. Edhe këto unë i levish për numër, kur që jap vëmendje. Për shembull, doktori më i mirë mosin për si është si unë e them më i mirë, kjo është më si Doda. Po që doktor është ai? Po doktor është ai, ajo s'ke pas një, i di të na ilaçet. I ka Albo, se keni herpes. Ka gjitha substancat e një njeri. Ka vitamina. Ajo, zanë me ta si po flet kështu ajo. Po ka flas mirë për ta, s'u ka flas keq. Po ç'ne ishe tu kujtu tash ai? Po vetëm ata e kam shef në TikTok, unë se më duket e, Ai e zanë apo jo tash? Jo, më unë e du, po, o, o më si, o mret, o doktor, Irakut, o më i miri, o, o më i miri më i të mirëve. Kaj TikTokun e ke kundra, po aty nuk kena thamë. Jo, more, pse e kene e ka kundra TikTokun? Po, mo, kaj TikTokun kundra ti tash. O krye fjala, e jonë, Pa të po live ai? po normal, Oh. dash, Që të ka bë? Se t'iku. Vajt. Më ka shajt, se më ka shajt, a mërzit me mu. Pse? Se di. Shkere Mojsi që shash me millet, shke. Mos shajt a më kisha bythën, zemër vëllai. Që i there drejt? Wow. E zanë këto dy më një? Ah, zot, që më jo për zotën e kam shef si artist. I swear, nuk e ke ide. Bëj shaka me do. Njetë nuk e shaj më. E kam shef dhe si tip. Hajde bona bash. Hajde bona bashkë, më i si edhe të dalim kundra, do të mund të të rejnë krah për gjithë. Se ti... Po nuk është futur e njerëz. Ai do të bëjë. Do i më vonë që më vonë. Që në një veta në live, ja unë kisha zemra, audienca më forte më, më është vetëm për.